Mirëmbrëma, mirë se vini në emisionin në Shënjestër. Do të ndalemi këtë mbrëmje në Kurbin, aty ku Ardian Gjeloshi, një biznesmen gati i padukshëm në botën e madhe të biznesit, u bë prej një atentati të mirë organizuar. Për fat mirë ai mundi të mbijetonte breshërisë së plumbave nga toga armatosur, por për fat të keq humbi jetën ekonomisti 70 vjeçar i kompanisë së tij të inerteve. Po përse u qelluar Ardian Gjeloshi dhe kush është ky personazh, cilët janë problemet e tij të vjetra dhe të reja me ligjin dhe përse ai ka zgjedhur të heshtë lidhur me motivet dhe autorët e mundshëm të kësaj ngjarje. Për gjitha këto do të flasim në pjesën e parë të këtij emisioni dhe këtë mbrëmje, ndërkohë që në pjesën e dytë do të rikthehemi tek një ngjarje ndodhur në Kosovë dhe bëhet fjalë për të pathënat e vrasjes së Liridona Ademajt, nisur nga disa dëshmi të publikuara nga mediat e Kosovës. Për të biseduar për këto dy tema, unë do të kem të ftuar këtë mbrëmje Elisabeta Ymera, ish prokurore e krimeve të rënda. Mirëmbrëma zonën Ymera, mirë se erdhët. Dhe Dritan Laci, kryeredaktor i misionit në Shënjestër, mirëmbrëma Dritan, mirë se erdhët. Përpara se të ndalemi tek biseda në studio, do të ndjekim fillimisht një dokumentar që lidhet me ngjarjet dhe motivet e mundshme të krimit të rënd që tronditi gurzën e Kurbinit mëngjesin e vjet shkurtit, aty ku, sikurse thash, mbeti viktimë një 70 vjeçari pafajshëm, por që prokuroria dhe policia janë vënë ndjekje të togës së armatosur dhe të pushkatimit, e cila ka tronditur sërish balancat e botës së krimit, jo vetëm në Kurbin, por edhe me sa duket në qytete të tjera. Ndjekim materialin. Dhjetë shkurt 2024. E shtun. Ora 6:30. Një makine blinduar sa po është futur në ambjentet e brëndshme të një firme inertesh në fshatin Gurës në Kurbin. Si në çdo rutinë të tijen të punës, edhe këtë mëngjes, Ardian Gjeloshi, sa po ka zbritur nga automjeti i tij dhe fillimisht ka kryer një inspektim të shpejt të situatës në oborin e firmës në pronësi, ku takimin e parë e ka zhvilluar me ekonomistin e firmës. Por pa kaluar vetëm pak minuta nga prania e tij në ambientet e brendshme të firmës, një batale plumbash u derdhën papritur në drejtim të 51 vjeçarit dhe të ekonomistit Selman Mihana, duke lënë të vdekur në vend të fundit dhe të plagosur Ardian Gjeloshin, që ishte shënjestra e vërtetë e atentatit. Por si u ndoq Ardian Gjeloshi? Mëngjesin e datës së 10 shkurt, që nga dalja e tij nga banesa deri në momentin që vuri këmbë në oborin e firmës, dhe përse atentatorët zgjodhën pikrisht këtë moment për të qelluar ndaj tij. Por që më së shumti, qelloi pa të keq për ekonomistin e tij. Sipas dinamikës së ndërtuar nga grupi hetues, gjithçka ka ndodhur në harkun kohor të pak minutave. Për të mos thënë, të pak sekondave. Ardian Gjeloshi, biznesmen dhe një personazh i njohur në zonën e Kurbinit, edhe për shkak të së shkuarës së tij kriminale, ishte i njohur me rreziqet që i kanoseshin. Për këtë arsye, ai lëviste gjithmonë me një makinë të blinduar dhe thuajse kishte shmangur çdo dalje në qytet. Ashtu siç edhe zgjodhi të bëjë mëngjesin e së shtunës, ku me makinën e tij të blinduar u fut deri në thellësi të oborrit të firmës së inerteve. Por pikrisht, kur mendonte se asgjë nuk mund ta cënonte, në këtë moment, ai u sulmua me një breshëri të gjatë plumbash. Sipas dhënave të para të ofruara nga grupi hetues, personat që hapën zjarr ishin të paktën dy burra, të cilët zbritën nga dy automjete që kishin hyrë brenda biznesit. Aty, ku nga më pas qelluan në drejtim të objektivit të tyre, në këtë rast, Ardian Gjeloshit, i cili me të ndjerë plumbat, u mundua të fshihet më njëherë, duke marrë plagë jo të rrezikshme për jetën. Gjë që nuk ndodhi me ekonomistin e tij, i cili nuk mund të shpëtoi furisë së plumbave të lëshuar ndaj tij. Megjithëse, duke tentuar të mbrojë pronarin, që sipas grupit hetues dhe atyre që u gjetën në vend ngjarje, ishin të paktën 50 gëzoja. Sipas pamjeve filmike të ofruara nga kamerat e sigurisë në objektin ku ndodhi sulmi, personat e armatosur kanë mbritur në ambientet e jashtme të firmës me dy automjete të ndryshme, që ndiqnin me shpejtësi njëra tjetrën. Akrepat ende nuk ishin shënuar orën 7, kur ata janë paraqitur aty me një makinë Range Rover, që në kofanon e saj të përparme mbante një fenelim policie dhe një makinë më të vogël tip Golf 5. Por sipas asaj çfarë kanë dokumentuar kamerat e sigurisë, nga automjetet kanë dalë vetëm pjesëtarët e togës së pushkatimit, të cilët në duar mbanin nga një armë Kalashnikov. Kamerat kanë fiksuar të paktën dy qitës, por mendohet të kenë qenë më shumë, ndërsa pjesëtarët e tjerë të grupit e ekzekutimit nuk kanë dalë nga automjetet. Me siguri,
për të ruajtur krahët nga ndonjë surprizë që mund të vinte ndoshta edhe pas shpine. Duke ditur që Ardian Gjeloshi ishte një person me njohje dhe reputacion në zonë. Në momentin e sulmit në firmën e inerteve, krahas pronarit Ardian Gjeloshi dhe ekonomistit të tij tashmë të ndjerë ishin edhe katër punonjës të tjerë, të cilët për fat të mirë nuk u prekën nga plumbat, ndërsa Gjeloshi ka mundur të dalë nga ana e pasme e godinës dhe të mbijetojë. Rreth orës 7 datës 10 shkurt 2024 është marrë njoftim se në fshatin Gurës Kurbin, në ambientet e një firme ku përpunohen inerte, në rrethana ende të paqarta është vrarë me armë zjarri shtetasi Selman Mihana, rreth 70 vjeç, ekonomist i firmës, si dhe është plagosur pronari shtetasi Ardian Gjeloshi, rreth 51 vjeç, i cili është transportuar në spital për ndihmë mjekësore. Fill pas këtij sulmi të armatosur, Ardian Gjeloshi duhet se ka shkuar i vetëm në spitalin më të afërt. Edhe pse i plagosur, ai ka mundur t'i japë vetë makinës së tij të blinduar dhe të paraqitet në spital. Ndërsa policia që ka bërë më njëherë rrethimin e zonës ku ndodhi krimi, nuk ka mundur ta gjejë fillimisht aty, por ta intervistoi rreth detajeve të atentatit, vetëm nga shtrati i spitalit, u kishte shkuar për të kuruar. Vetëm pak minuta pas sulmit me armë në ambientet e firmës së inerteve, policia mundi të gjejë shumë larg vendit të ngjarjes dy makinat e përdorura nga atentatorët, si dhe armët tip Kalashnikov që u përdorën në krim. Makina që u zbuluan të djegura në zallin pranë shtratit të lumit mat, në afërsi të urës së Milotit. Gjetja e tyre u bën orën 7:20 dhe njoftimi u dha nga një banor i zonës. Ndërsa në brendësi të dy automjeteve të përdorura në atentat, u zbuluan 4 Kalashnikov. 51-vjeçari Ardian Gjeloshi ndodhet në spital dhe jashtë rrezikut për jetën. Ai u qellua me dy plumba, ku ai mori një plagë të ishpuese në ije sipër legenit, si dhe një plagë tjetër në dorën e majt tek brylli. Nga hetimet e mëtejshme të policisë së Kurbinit, rezultoi se makina e parë përdorur në krim e tipit Range Rover, e cila mbante mbi kofano një penelin policie, është vjedhur jo shumë kohë më parë në qytetin e Lezhës. Mendohet vetëm 12 ditë përpara se të përdorej në krim. Po kështu, edhe targët e përdorura nga ky automjet janë raportuar si të vjedhura. Shërbimet e policisë vendore kanë shkuar në vendngjarje ku është rrethuar zona dhe ka vijuar kontrolli i territorit, ndërkohë është ngritur një grup i posaçëm hetimor në drejtimin e prokurorisë për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve. Në ndihmë të policisë vendore kanë shkuar edhe forcat kombëtare të sigurisë dhe forcat speciale RENEA. Sipas dinamikës së ngjarjes, autorët kanë qelluar nga jashtë firmës, ndërkohë plumbat i kanë kapur gjatë momenti që po futeshin në zyrë. Në këtë moment i pranishëm ka qenë vetëm roja i objektit dhe shënjestra ka qenë pronari i firmës, i cili dyshohet se është qelluar për shkaqe hakmarrje. Po me interes për grupin hetues, është edhe dinamika se si grupi atentatorve mbriti deri në vendin e ngjarjes, se si ata e kanë ndjekur prenë e tyre, Ardian Gjeloshi, nga dalja e banesës deri në mbritje në ambientet e pronës së tij të inerteve, sipas edhe panoramës që kanë ofruar kamerat e sigurisë në objekt, që mendohet se kanë qenë disa të tilla. Në fillim ajo që vihet re është se nga një degëzim dytësor afrohen dy automjete, në këtë rast një Range Rover dhe një Golf 5. I pari që futet brenda objektit nga dera kryesore është automjeti Range Rover, dhe pas tij në të njëjtën kohë futet edhe automjeti tip Golf 5. Koha e hyrjes së dy automjeteve në objekt shënon 6:58 minuta. Kjo e konfirmuar dhe nga kamerat e sigurisë. Ky është momenti kur dy automjetet afrohen pranë zyrës së firmës. Aty ku në këtë çast, brenda tyre, ndodheshin Ardian Gjeloshi dhe ekonomisti i firmës së tij, 70-vjeçari Selman Mihana. Kamerat e sigurisë kanë piksuar dhe momentin kur autorët të dalin me makinat e tyre jashtë rrethimit të firmës së inerteve, dhe po nga një degëzim dytësor shkojnë poshtë urës së Milotit. Aty dhe djegin automjetet dhe humbasin gjurmët. Ajo që duket e paqartë është nëse dy automjetet i ka pritur një tjetër makinë apo jo, apo autorët kanë zgjedhur të largohen në këmbë. Po përse u qelluar Ardian Gjeloshi, dhe cilat janë problemet me të cilat ai është ndeshur gjatë viteve të fundit?
shka e kanë detyruar dhe të lëviz me një automjet të blinduar. Ashtu, si edhe në ditën kur u sulmua me armë. Problemet e biznesmenit Ardian Gjeloshi e personat të ndryshëm i konfirmon dhe zëvëndës drejtori i krimeve Gentian Berberi, i cili, në një dalje publike për mediat e në lidhje me ngjarjen tha, se një nga pistat e mundshme të sulmit ndaj shënjestrës së atentatit mund të jetë edhe hakmarrja. Po hetojmë të gjithë konfliktet mos marrëveshjet që ka personi i cili është dëmtuar. Objektivi i atentatit është personi i cili ka mbetur i plagosur. Dhe shumë të janë pistat ku grupi hetues është ndalur te atentati ndaj Ardian Gjeloshit. Një pistë, që është edhe më e besueshme për hetuesit, ka të bëjë me aktivitetet e paligjshme ku ishte përfshirë Gjeloshi, i cili kishte krijuar dhe përplasje të forta me eksponent të krimit në zonë. Në sitën e hetuesve po kalojnë dhe konfliktet që ai ka në lidhje me biznesin, me pjesëtar të një fisi në fshatin Plan të Lezhës, ndërsa po hetohet dhe për një hakmarrje të vjetër. Atë të ndodhur në vitin 2002, ku vllai Ardian Gjeloshit, Dritan Gjeloshi, ka qenë i përfshirë në masakrën ku mbeti e vrar infermierja Marie Prenga, ku thuhet se atë kohë autorët qelluan mbi një kamionçin dhe lanë të vrar nënën e katër fëmijëve. Ndërsa në këtë ngjarje, mbeti i plagosur oficeri i forcave të ndërhyrjes së shpejtë Kastriot Prenga, si dhe shtetasit Gjergji dhe Vitore Prenga. Lidhur mbi ngjarjen e 22 viteve më parë, gjykata e apelit lanë në fuqi vendimin e gjykatës së faktit që dënonte me 20 vite burgim Dritan Gjeloshin, vllain e Ardian Gjeloshit. Si personi që mendohet se i zuri rrugën kamionçinës, me të cilën familja Prenga po kthehej nga morti, dhe hapi zjarr ndaj tyre, duke lënë të vdekur infermieren Marie Prenga, dhe plagosur, midis të tjerëve, edhe policin Kastriot Prenga. Ndërsa në këtë ngjarje mbeti plagosur dhe vetë Dritan Gjeloshi, që pretendoi në mbrojtjen e tij se kishte qenë kamionçina me të cilën u thonte familja Prenga që i kishte zënë rrugë automjetit të tij T-Benz. Ditën e kësaj ngjarje, Kastriot Prenga, së bashku me xhaxhain e tij Gjergj Prenga, nusen e xhaxhait Marie Prenga, me dy motrat e tij, me inicialet GP dhe VG, kanë qenë në fshatin Gorre për të marrë pjesë në ceremoninë mortore të gjyshit të Kastriot Prengës. Por nevojë të organizimit të kësaj ceremonie mortore, Kastriot Prenga, me kërkesë të familjarëve të tij, ka shkuar për të marrë drasa në shtëpinë e shtetasit GG. Kjo me qëllim për të akomoduar njerëzit e të ndjerit që shkonin për ngushëllim. GG është përplasur me fjalpyese me Kastriot Prengën pasi pretendonte se ky i fundit me detyrë policike ka keq trajtuar fëmijët, nga ku konsiston dhe motivi kësaj ngjarje. Pas përfundimit të ceremonisë mortore, Kastriot Prenga, i cili drejtonte kamionçinën, brenda së cilës në kabinë kishte me vete edhe 5 pjesëtar të familjes, është nisur për t'u kthyer në shtëpi, por rreth 1 kilometër përpara se të dilnin në autostradë, automjetit të drejtuar prej tij i është prerë rruga nga një automjet tjetër, nga ku ka dali pandehuri Dritan Gjeloshi, i cili ka gjuajtur me armë zjarri automatik në drejtim të kamionçinës, ku përpasoi ka gjetur vdekjen. Marie Prenga si dhe janë plagosur Kastriot Prenga, Vitore Prenga, si dhe ka mbetur i plagosur edhe i pandehuri Dritan Gjeloshi, pasi është gjuajtur nga Kastriot Prenga, i cili kishte armë me leje. Ku është arritur në përfundimin se Dritan Gjeloshi ka prerë rrugën, qëllimisht kamionçinës ku ndodheshin Kastriot Prenga dhe 5 pjesëtarët e familjes së tij. Por një ngjarje e cila mund të jetë një tjetër pistë hetimi në lidhje me atentatin e fundit ndaj Ardian Gjeloshit, është edhe ajo e vrasjes së Martin Bardhit, 59-vjeçari, i cili u qellua me breshëri automatiku mëngjesin e datës 27 shtator 2023 në ambientet e lokalit të tij në qendër të Rrëshenit. Ngjarje ku mbetën të plagosur dhe dy persona të tjerë të pranishëm në këtë moment bashkë me të në të njëjtën tavolinë kafeneje. Nuk dihen ende arsyet përse Ardian Gjeloshi u thirr të dëshmojë lidhur mbi ekzekutimin e Martin Bardhit, por e vërteta është se ai është një nga personat që është marrë në pyetje lidhur mbi dijenin që ai kishte lidhur mbi këtë ekzekutim. Lidhur mbi ekzekutimin me armë zjarri të shtetasit Martin Bardhi, ndodhur më 27 shtator 2023 në lokalin e tij në qytetin e Rrëshenit, u pyet në cilësinë e personit që mund të ketë dijeni në lidhje me rrethanat e ngjarjes edhe shtetasi Ardian Marku Gjeloshi, por gjatë marrjes në pyetje ai nuk dha ndonjë shpjegim me vlerë lidhur me rrethanat e ngjarjes, motivet apo autorët e veprës penale. Arsyet se përse hetuesit morën në pyetje Ardian Gjeloshin për atentatin dhe Martin Bardhit mbeten të paqarta, ndërsa vrasja në Rrëshen po hetohet në vazhdën e sagës së gjakmarrjes mes dy fisave, Reçi dhe Gjini, që ka shkaktuar shumë viktima. Por kush e qelloi Ardian Gjeloshin?
dhe çfarë mund t'i ketë shtyrë porositit drejt ekzekutimit. A ka lidhje atentati ndaj tij me të shkuarën? Apo me ngjarje të cilat shtrihen në kohë? Dhe aty ku mendohet se ato janë të vjetra, pasurohen me krime dhe dinamika të reja, që duket se e bëjnë edhe më komplekse zbardhjen e atentateve, si dhe kynte e Ardi Angjeloshit, ku vetë personazhet e prekur përpiqen të jenë hermetik në dëshmitë e tyre, duke zgjedhur më së shumti omertën si një formë për të mbajtur larg problemet, po që ato kthehen edhe më gjaksore në kohë. Jemi rikthyer për bisedën në studio. Në këtë pjesë të parë të emisionit Në Shënjestër jemi live. Dritan, është një ngjarje e rëndë e cila trondit sërish Kurbinin, një qytet dhe një qark problematik, duhet thënë. A kemi një rezume të qartë asaj çfarë ka ndodhur dhe ku besoni që duhet të përqendrohen hetuesit në hetimet e tyre? Klaud, ju thatë shumë mirë, domthonjë që trondit edhe një herë atë që quhet pjesa e veriut të vendit Kurbinin, por edhe ca më gjerë se kaq. Pavarësisht se ky është, le të themi, kemi thënë domthonjë që është një personazh gati i padukshëm, le të themi, për këtë ambientin tonë këtu në Tiranë, në kuptimin e emrit, të biznesit, të gjitha, por janë personazhe të cilat në zonën e tyre kanë, si duket, kanë një influencë të caktuar. Shiko, duhet të ndajmë diçka, se shpesh themi domthonjë që një personazh i pa implikuar ose le të themi pa ndonjë nam të madh për sa i përket sa që quhet bota e madhe e krimit, por personazhe të tillë kryesisht në zonat rurale të vendit ose zonat kryesisht Kurbini apo të që janë të shuara për disa lloje fenomenesh të krimit, kanë disa role të caktuara për sa i përket krimit. Pra nuk është të thonë domthonjë që ata të jenë patjetër në frontin e parë të krimit, por kanë, le të themi, ato ambalazhimet. Pra po thoni nuk janë lojtarë të mëdhenj të organizuar, por janë bosset e zonave lokale. Bosset lokale, por kanë shërbyer ndoshta edhe për disa lloje ngjarjesh, domthonjë që të cilët kanë pas një rol të dytësor apo tretësor, atje qoftë edhe në kuptimin e ambalazhimit të krimit që ndodh në ato zona ose të DNA-s që këta kanë në ato zona dhe që kjo është shkuar apo edhe tashmë vjen një ditë dhe u kthehet. Fakti domthonjë që ai është sulmuar, le të themi, nga një togë e madhe qitësish, le të themi që edhe vetë ekspozeja e krimit në këtë rast tregon për një investim në kuptimin edhe të mjeteve që janë përdorur, të ndjekjes që janë bërë, qoftë të një lloj mesazhi domthonjë që është kanë dashur t'i japi, pavarësisht se ky ka qenë një person i cili lëvizte me mjete të blinduara, por fakti domthonjë që e kanë qelluar pikërisht në ambientin e tij të punës, aty ku gjithmonë mendohet domthonjë që ai ndihet më i mbrojtur, pra në momentin e parë që ka vënë këmbë në aty tregon domthonjë që persona të cilët janë investuar ose porositësit në këtë rast sigurisht kanë dashur të japin një mesazh të fortë. Ndoshta mesazhi ka qenë dhe eliminimi fizik, mendoj unë në këtë rast, pavarësisht se ndoshta nuk e kanë arritur, por në kuptimin e goditjes ato i kanë dhënë një goditje të fortë ti personazhit, se si ky pastaj lidhet në kohë me ngjarje të ndryshme që kanë ndodhur në zonën e Kurbinit dhe më tej, pastaj kjo është histori domthonjë që ne do ta marrim hapas hapi për të parë se do të rikthehemi tek pistat dhe ato çfarë thot prokuroria dhe dyshon, po dua të ndalem tek zonja Ymera. Zonja Ymera, ju keni një eksperiencë të gjatë si prokurore e krimeve të rënda, keni hetuar raste të ngjashme apo edhe më të rënda, patjetër krim të organizuar. Së pari, ne kemi një grup vrasësish të cilët kanë vepruar duke imituar ose duke përdorur sinjalistik ose për shembull fenelina të policisë, veshje pak a shumë të ngjashme, kanë përdorur një automjet Range Rover që përdor së fundmi policia. Mendoni që janë vrasës të specializuar, pra një grup i mirë organizuar, por që në fund fare gaboi diku dhe nuk e përfundoi punën, apo thjesht janë disa filiza të rinj që marrin punë përsipër në krim të organizuar dhe nuk i çojnë dot deri në fund. Si e sheh këtë mënyrë organizimit? Shiko, nga mënyra se si ka ndodhur ngjarja dhe duke u referuar dhe vendit në të cilin ka ndodhur ngjarja, për disa të herë radhazi, ne mund të themi që edhe një herë tjetër, një zonë e tillë siç është zona e Kurbinit e Laçit, pra janë një sër zonash të cilat her pas here prodhojnë ngjarje të tilla të cilat kanë pasoja të rënda.
Dhe kjo mund të visi rezultat ose i përplasjes për arsye të pazareve të prishura ose për motive të tjera, pa dashur të paragjykojmë dhe t'i paraprim një hetimi që do të nxirrte në konkluzion se çfarë ka ndodhur realisht. Ndërsa po të gjykojmë se çfarë ka ndodhur ose ecurinë e tekniciteteve të përdorura nga autorët, nuk është se themi direkt që ka tendenca për të kuadruar që tu kemi të bëjmë me një mirë struktur të individve të cilët kanë tentuar dhe kanë bërë veprimet e tyre në kundërshtim me ligjin. Por, pasja e njësër mjetesh në dispozicion, pasja e automjetit, mënyra e të vepruarit, pasja e këtyre teknikeve të tjera të si që janë fenelina apo dhe të tjera. Ka të bëjmë me faktin që mjetë ngjashme me ato të policisë dëshmon më së pari, sepse që personazhet kanë patur minimalisht mundësinë ekonomike për të krijuar kushtet e përshtatshme për të realizuar qëllimin e tyre. Dhe në këndvështrimin e parë në sytë e një hetimi, normalisht, jepet ideja që ata që kanë një fuqi ekonomike kanë dhe një mundësin që të krijojnë një strukturë organizative dhe më pas nëse kjo strukturë organizative mbërrin në kuadratin e një krimi të organizuar, por apo është thjesht në një bashkëpunim të thjesht, do të nxjerrë hetimi. Sidoqoftë, dy shqetësimet kryesore kanë në rastin konkret. E para, zona e Laçit dhe Kurbinit mbetet akoma një zonë që prodhon vrasje, prodhon pasoja dhe vazhdon të jetë etj. Dhe dyta, a jemi në fazën që, ose më sakt, a duhet që organet ligjzbatuese të shqetësohen për faktin që ka mundësin që jo shumë larg Tiranës, siç është dhe zona e Kurbinit, të ndodhin ngjarje të tilla të organizuara në një format ku përdoren dhe simbole të policisë duke imituar ose duke i marrë ato fenelinat e gudion se çfarë. Pra çfarë do të thonë? Është vështirë për gjetur fenelinat. Kjo do të thonë, jo, nuk është e vështirë. Është vështirë, por nuk është e parë domon që nuk është e vështirë, por ndoshta edhe në raste të tjera kur ne i kemi analizuar, sidomos kur kemi analizuar dhe vrasjet e ndodhura në zona të ndryshme, kemi marrë parasysh faktin që ka një strukturë të mirëfillt organizative të institucioneve shtetërore të cilat duhet të funksionojnë, siç është edhe sigurimi të dhënave operative në fazën e parë dhe ne nuk themi që do të evitojmë totalisht mosardhjen e pasojave ose mos kryerjen e krimeve. Por në mënyrë të përsëritur, ndoshta çdo muaj ndodh nga një vrasje në Shqipëri dhe sidomos në zona të tilla. Kështu që kjo është një alarm këmbane që bie për t'i bërë institucionet për të reaguar disi më pavarësisht investimit që është bërë, nuk duket një krim i aq i përsosur. Unë e thash që këtu nuk mund të gjykojmë. Nuk mund të gjykojmë akoma nëse ka një strukturë të tillë organizative që ka fshehur të tëra. Ai që dua të them është që siç janë investuar grupi i qitëve ka shi kuptimin e ekzekutimit të Djangjeloshit, ashtu është investuar dhe ai për të mbrojtur veten. Po ajo që them unë është që fakti që i jepet rëndësi eliminimit të tij brenda një territori dhe në derën e biznesit të tij, më çon në mendimin domosdoshmë sepse ka ngjarje të tilla të ngjashme, të cilat pikërisht këta element të krimit ose këta personazhe janë vrarë pikërisht në derën e biznesit të tyre. Dhe kjo më çon në një mendim që pra po thoni që është një ngjarje me mesazh, pra po pavarësisht se nuk është arritur eliminimi i shenjestrës, e ka çuar mesazhin deri në fund. Po pra, dhe vetë se qëllimi prioritar ka qenë vrasja, po jo. Dhe vetë nevoja për hakmarrje, e atij që e porosit këtë vrasit, është domun që ta vrasi pikërisht aty ku ndoshta dikur më herën në kohë kemi pasur një vrasje të ngjashme. Nuk po aludoj se për cilat vrasje bëhet fjalë. Por natyra e tyre hakmarrëse do të çon drejt tim mendimin domthonë që ata duan ta eliminojnë pikërisht aty ku ai mund të ketë bërë ose mund të ketë shkar në një ngjarje tjetër të cilën ne nuk e dimë. Ka një ngjarje të tillë. Tani zonja. Dhe kjo është e njohur dhe si tipologji kuptimin e krimit në Shqipëri. Pra që duan të vrasin pikërisht aty ku po për të dhënë ty një mesazh domthonë që shikoj se ti ndoshta po kërkon po rrej po arritën ta vrasin mesazhesh i dhën. Jo, po them domthonë që ka përfunduar ti mos urrek shumë të gjesh se kush është ai që të domethënë ta ka bërë pritën. E kupton, por mendoj edhe përmes këtyre leximit këtyre detajeve se ngat ka ardhur po të vjen kjo e keqe. Gjithmonë në mendimin tim. Zonja Imeraj,
Dy automjetet e përdorura në ngjarje janë vjedhur dy javët e fundit. Njëra është vjedhur në qytetin e Lezhës, tjetra në qytetin e Durrësit. Nisur nga ky fakt, a mendoni që hetuesi duhet kufizohen pistat e tyre për të parë në një problematik apo konflikt të kohëve të fundit, sepse duket sikur e gjitha anafila e këtij krimi është planifikuar dhe ka nisur pra të planifikohet pikërisht në momentet ku janë vjedhur automjetet. Nuk pra, është nis nga kjo? Shiko, e para njëherë, grupi hetimor do ketë disa lloj pistash të dhëna për të ditur dhe për të kryer veprimet hetimore. Nuk mund të themi që fakti që dy makinat janë vjedhur në kohët e fundit e lidhë automatikisht me faktin që mund të jetë një ngjarje ose një armik i prodhuar në ditët apo në kohët e fundit. Sepse mund të jetë edhe një mendësi që të largojmë situatën nga vetja, pra le të themi për ngjarjet të ndodhura kohë më parë, të largojmë situatën nga vetja duke e zhvendosur në kohë. Normalisht ajo që do tentohet të bëhet është marrja e një informacioni të plot për vjedhjet të dy automjeteve, për të parë ecurinë e lëvizjes së tyre, pra dhe nëse i referohemi një ngjarje të ndodhur kohë më parë, atë jo shumë kohë më parë, po sa u bë tani, rasti Nikulajve në Lezhë, ndoshta do të përfitojnë dhe kanë mundësinë të përfitojnë të dhëna të vlefshme për hetimin duke ndjekur dhe itinerarin e lëvizjes së mjeteve. Dhe këtu ndihmon fakti që mjetet janë vjedhur pra jo shumë kohë më përpara, pra vetëm 2 javë më përpara. Po pra, se kjo rrethot, kjo po thënë çon. Nëse hetuesi shkon tek persona që kanë vjedhur automjetet, mund të ketë një shtek të mirë për hetimin. Mund të ketë një shtek të mirë për të nxjerrë autorin e ngjarjes, sepse çfarë ndodh? Ndodh që tashmë me teknologjinë e avancuar dhe me faktin që bizneset e shumta, sidomos në rrugët kryesore, por ato që kemi parë në mënyrë praktike dhe të përditshme edhe në rrugë jo kryesore, kanë vendosur kamera të cilat mund të gjenden pamje filmike të vlefshme qoftë edhe në rasin e dy automjeteve në fjalë. Ajo që është, po, duhet ta ilustroj pak. Ajo që është vërtet edhe një ngjarje tjera të ngjashme është që neve kemi tani në grupe të cilat kanë krijuar ato që quhen në bazat e tyre. Pra, duke filluar që nga ata që vjedhin makinat, nga ata që i ruajnë makinat për një kohë të gjatë dhe ata pastaj të cilat i marrin ato makinat dhe i shërbejnë në i vënë në shërbim të krimit. Pra, le të themi domosdoshmë që në këtë lloj aspekti kemi disa lloj shtrëzimes të krimit që fillojnë nga krimi ordinerë, por që nuk janë krimi ordinerë sepse janë persona të cilët janë në funksion të grupeve kriminale dhe pastaj fillojnë deri ke akti i fundit që është atentati apo ekzekutimi në këtë rast. Duhet të ndalemi pak së bashku tek pistat e hetimit. Janë të shumta, patjetër, por parë në kontekstin e personazhit që ishte në shënjestër të krimit. Besoni, pra, në ato çfarë ju keni lexuar, keni përgatitur dhe dokumentarin, mendoni që është një konflikt i ndodhur së fundmi apo duhet të kthehet pas në kohë prokuroria, policia për të parë të shkuarën, për të parë përplasjet e tij me eksponentë të tjerë të krimit, për të parë mënyrën se si ka operuar në zonë dhe në fushën e biznesit, pra nga anon peshorja sipas teje? Për mua është shumë e vështirë tash të jerë, se këto janë personazhe shumë komplekse, shumë të shtrirë në kohë, me ngjarje apo me atë omertën e tyre që ne kemi theksuar dhe në dokumentar, siç bëri dhe në rastin e fundit ku ai nuk ka dëshiron të flas, pra ndoshta ai në vetvete e di se kush nga mundi të ardhë, por nuk por këta janë personazhe të cilat pra nuk ka dhënë deklarime për të pikrisht, nuk ka, po, në këtë moment nuk ka dhënë deklarime por pistat pasaj janë të shumta, janë nga një hakmarrje e vjetër që daton që nga viti 2002 ku ka qenë i përfshirë vllai i tij dhe shtrihen në kohë edhe në ngjarje të le themi të fundit, të vetëm disa muajve më parë, me ngjarje të rëndë të cila ka ndodhur në Rrëshem, por kur nuk është sqaruar domosdoshmë që pse shënjestra e atentatit të rastit Ardian Gjeloshi është thirrur në polici për dhënë dëshminë e tij mbi rrethanat e ngjarjes. Pra kjo është një kyçi moment komplet i errët i pa qartë nga treguar neve se cila është përfshirja e tij në këtë ngjarje. Pra, është një përfshirje, le themi, në dyshimet e veta, policia është një përfshirje parësore, apo thjesht një person i cili mund të ketë shërbyer apo ndihmuar për këtë ngjarje. Zonja Emeraj, ju e dini operacioni fijet e krimit, atë që u mendua të priteshin të gjitha fijet e grupeve kriminale për sekuestrimin e kamerave të sigurisë të vendosura nga grupet kriminale në zonë, është një operacion i cili vjen edhe sot. Një operacion shumë i diskutuar, por ajo çfarë unë jam interesuar të di nga ana juaj,
janë kamerat e sigurisë që po ndihmojnë policinë të zbarë ngjarjet, apo janë kamerat e sigurisë që po ndihmojnë krimin organizuar të sofistikojë apo të vëzhgojë kundërshtarët? Pra si e shikon këtë raportin? Kurbini për shembull, sipas informacioneve që mora në zonë, unë isha vetë atje, vijon të ketë 10 kamera spione të instaluara dhe të vendosura nga pjesëtar të grupeve kriminale. Pra si është ky raport? Vlen këto kamera për të ndihmuar policinë në ndjekje të krimit apo po e përdorin më shumë grupet kriminale? E sola si shembull edhe më përpara që ishin pikërisht kamerat e instaluara në biznese private, ato që ndihmuan organet e policisë për të identifikuar autorët në rastin e vrasjes së ndodhur në Lezhë. Tashti në situatën në të cilën ne jetojmë, shumë biznese, por ne kemi parë se nuk do ndonjë vështrim apo vëzhgim të madh, edhe shtëpi private, edhe shtëpi, domethënë edhe jo vetëm biznese, por edhe të tjerë, instalojnë kamera për të mundësuar në një farë mënyrë edhe sigurinë e tyre. Tashti në të dy anët, kjo mund të shërbejë. Por se si mund dhe se si duhet të ndahet kjo pjesë, ne nuk mund ta themi dot për momentin. Si mund të shërbejë? Mund të shërbejë që edhe vetë autorët, pra krimi organizuar, mund të vendosë në pikat kyçe të një territori të caktuar, jo që mund të themi që kanë kontroll, por ama duke shfrytzuar njohjet, raportet, lidhjet shoqërore, mund të vendosë në një pikë hyrse të një territori të caktuar, në një pikë kyçe ku mblidhen për kafene, në një pikë tjetër të frekuentimit të zonave më të shpeshta në ato territor, siç dhe në rastin konkret po marrim zonën e Laçit, pra në Kurbin. Kështu që secili bën punën e vet. Rëndësishme është që qoftë krimi organizuar si till, apo dhe një bashkëpunim i thjeshtë i autorëve, të kenë një lloj ndjesie për të ndjerit të ndëshkueshëm në raport me veprimet që kryejnë dhe të maten mirë për ato që bëjnë. Dhe kjo vjen nëse shteti manifeston një strukturë institucionale të fortë, të qëndrueshme dhe persistente në përgjigjen kundër krimit. Dolet pikërisht tek pyetja që kam. Për ta çuar pak ligësin më andej. Po. Shpesh këto kamera, pavarësisht se duhet shërbejnë për të zbardhur ngjarje kriminale, duket sikur më shumë i janë vënë në shërbim, le të themi, viktimave të këtyre ngjarjeve, për të afruar më shpejt me ata që janë në shënjestrucit e tyre. Pra se sa nuk ka shërbyer, le të themi, policisë në raste të tilla për të zbardhur. Unë pash pak objektin ku ndodhi ngjarja, ishte i mbushur gjithandej me kamera të sigurisë, por që në këtë rast nuk duket se kanë drejtuar shumë kuptimin për të shkuar më shpejt drejt togës së qizme. Sepse dyshimet e policisë, ne të dy e dim, janë që edhe kundërshtarët ose persona që kanë vënë në shënjestër, po ashtu e monitoroni me kamerat të tjera sigurie. Mos të habitemi që në një kohë të shkurtër, ata që janë të cënuar ose të prekur nga kjo ngjarje, mund të kundërveprojnë më shpejt se vet policia, në kuptimin që ata persona duhet jenë duhet të thirrën në policia ata persona të cilët dyshohen se ka bërë, por si duket sa duket dikush tjetër i gjen më shpejt. Më shpejt edhe përmes kamerave. Pyetja e fundit në lidhje me këtë ngjarje, zonja Imeraj, a duhet ketë policia një strategji ose çfarë duhet bëj që ta nxjerr Kurbinin, se është bërë shpesh kjo harta e krimit e tjera me radh, po Kurbini prodhon shumë ngjarje të rënda, zona e Mirditës po ashtu. Në përgjithësi ka disa zona të cilat janë problematike. Gjithuajse në të gjitha kohrat burimet të ngjarjeve të ndryshme. Ky ndryshimi drejtorëve, shkrija komisariateve, sikur s'po japin asnjë rezultat, duhet të ketë diçka tjetër mendoj që ta ndihmojë policinë. Tani që policia e shtetit ka një strategji dhe e zbaton atë, kjo është pak por e sigurt, por se sa efikase është kjo strategji, atë kjo mbetet për t'u parë. Sidoqoftë, ndoshta duhet ndryshuar dhe mekanizmat e reagimit, sepse jemi në kohra në të cilat krimi, të çfarë do lloji qoftë ai, qoftë i organizuar ose jo, ka marrë përmasa të dukshme dhe të ndjeshme dhe ka marrë dhe ka mundësinë e organizimit më të mirë për efektet të teknologjisë, qoftë edhe të këtyre kamerave që ndodhen në çdo zonë. Qoftë edhe për faktin që tashmë mund të kryejnë vëzhgime dhe vetë,
Qa do me thënë që me mënyrat të ndryshme dhe jo më kote përmënda faktin që fakti që kishin makinë, kishin siguruar fenelina, pra sa do pak të kushtojnë në sferën ekonomike, një disa autorë të cilët përpiqen ose mundohen apo marrin veprime të drejtë për drejta për të kryer një veprim të caktuar kriminal, kanë patur mundësinë ekonomike ta bëjnë atë. Pra çfarë do me thënë? Do me thënë që mundësia ekonomike ju jep mundësinë për të qenë sa më efikas në kryerjen e veprimeve të ndryshme kriminale. Pra po thoni policia të godas paran fillimisht dhe më pas u jep mundësinë për të kryer krime. Pikërisht është kjo mënyrë, sepse në momentin që ti nuk ke mundësinë të organizohesh as me fenelina, as me kamera, as me armë të tipit të zhvilluar, atëherë edhe pasoja që do vi, do jetë si ato vrasjet e hershme të ndodhura, të cilat do duan kohë, do identifikohen më kollaj. Kështu që ajo që duhet bërë është që të shkusim krimin e organizuar nga baza ekonomike. Dhe po u bë kjo gjë, nuk ka asnjë lloj nevoje për të bërë strategji as të shkrirjes së komisariateve, as të ngrirjes së tyre, por të jepet gjëja kryesore në raport të marrin para. Është interesante edhe për të parë, po, shumë shkurt, është interesant për të parë ose për të bërë një profil të vetë këtyre personazheve. Pra flas në këtë rast të këtij biznesmenit, sepse janë njerëz të cilët dikur në një kohë të caktuar është një shprehje, domthonë ka gëlltitur një lugë çorb të prishur dhe aty pastaj këta njerëz janë kapur nga krimi, janë kapur në forma ndryshme, e kuptoj, duke edhe duke investuar te këta njerëz, sepse kanë qenë më të përdorshëm dhe sot këta kanë biznese dhe shumë e vështirë për të shpontuar, apo për të zbuluar pastaj për të shkuar tek vepra ndryshme penale. Pra duhet në këtë kuptim duhet bërë një lloj profili i këtyre biznesmenëve në këto zona dhe si ato pastaj menaxhojnë bizneset e tyre apo cilat janë shërbimet që ato i kanë bërë ko pas kohë krimit në zonë. Dhe për ta ashtu, problemi nuk qëndron thjesht në faktin e profilit të këtyre individve që zgjedhin të përfshihen në krim të organizuar ose jo. Por problemi qëndron dhe në faktin se këta vërtet mund ta kenë gëlltitur diku një lug çorb, po problemi të qëndron tek pasojat që vinë si rezultat i këtyre veprimeve dhe këtyre njerëzve që gëlltisin një lugë çorb, por pasojat vinë tek ata njerëz që s'kan gëlltitur asnjë lugë çorb. Si në rastin pra kemi raste të përsëritura të pasojave të ardhura me shumë me domethënë me pasoja të rënda dhe kanë parë dosjet që kanë pas mundësi të shohin dosjet sidomos vitet e fundit kryesisht me rezulton domthonë që janë profile të cilat ne themi lindin nga hiçi në një kohë të caktuar dhe pastaj të cilat krimi ka nevojë ti marrë ti bëj pjesë të vetëm dhe, por duke bërë pjesë vetëm dhe ti rris ekonomikisht sepse do themi kështu shkëputja e bazës ekonomike do të ishte hapi i parë dhe kryesor për të parandaluar ngjarje të tilla. Shkojmë në pak minuta publicitet dhe kthehemi në pjesën e dytë të emisionit ku do të flasim për të pathënat e vrasjes së Liridona Ademajt.